Korporata financiare ndërkombëtare, konsulente e qeverisë për koncensionet, ka detajuar edhe lëvizjen e automjeteve në rrugën e Kombit. Sipas IFC-s, gjatë periudhës mars 2014-mars 2015, lëvizën rreth 5.000 deri në 6.000 automjete në ditë. Me tarifën minimale prej 5 euro, koncesionari duhet të arkëtojë 10 milion euro vitin e parë. Kurse zyrtarisht, sipas kontratës, në total pas 30 vitesh, koncesionari arkëton nga tarifa e kalimit në tunel minimalisht 336 milion euro. Studimi i korporatës financiare ndërkombëtare konsulente e qeverisë për koncesionet tregon se flukset e trafikut janë të paqëndrueshme, duke u referuar kryesisht muajve të verës dhe fundjavave me diell për shkak të udhëtimeve të shqiptarëve të Kosovës drejt Tiranës apo Bregdetit shqiptar. Sipas tabelës së studimit të IFC, niveli më i lartë i trafikut numëron rreth 6.400 automjete në ditë. Nuk përjashtohet rreziku se me hyrje në fuqi të koncesionit, lëvizja e automjeteve do të bjerë dhe qeverisë i duhet të financojë koncesionarin nga taksat e tjera të shqiptarëve, të cilat shkojnë në minimalisht 5 milion euro në vit dhe maksimumi deri në 13 milion euro në vit. Në kontratë është parashikuar gjithashtu se nëse trafiku do të jetë mbi kufirin e supozuar nga korporata financiare ndërkombëtare, që do të thotë më shumë se 5.000 automjete në ditë, fitimet e koncesionarit do të ndahen përgjysëm me qeverinë.